Për t'ju treguar nxënësve dhe mësuesve se si të veprojnë në rast të zjarrit repartisë jarfikses Elbasan, me mbështetjen e Bashkisë Elbasan, prefekturës, kryqit të kuq dhe policisë, kanë organizuar sot një demonstrim se si veprojnë efektivet të zjarfikses gjatë një aksioni për shuarjen e zjarrit, si dhe për t'ju treguar nxënësve se si të veprojnë në rast të rreziku. Për të bërë këtë demonstrim, zjarfiksit kishin zgjedhur shkollën nëntëvjeçare Sulhari. Drejtoresha e shkollës falenderoi ekipin për demonstrimin i cili mund të jetë jetik në çdo moment. Falenderojmë repartin e zjarfikseve të Elbasanit që qenë sot pjesë e këtij simulimi, të themi madhështor, lidhur me rastet kur mund të ketë emergjenca në shkollë. Ne faktikisht që dje morëm masat paraprake për të qenë pjesë e gjithë këtij aktiviteti dhe në fakt ashtu siç e pat fëmijët ishin shumë të angazhuar për të qenë pjesë e gjithë kësaj veprimtarie. Falenderojmë në radhë të parë repartin e zjarfikseve, por padyshim që falënderimi për gjithë këtë situatë i takon edhe bashkisë, prefekturës dhe kryqit të kuq dhe gjithë aktorëve, duke përfshirë këtu edhe stafin e mësuesve që ishte shumë gatshëm për të qenë pjesë e kësaj situate. Në fakt, në planet tona edukative, në shkollë, ne i organizojmë orë të tilla, por thjesht vetëm ana teorike nuk mjafton dhe kur është puna për veprimtari praktike dhe për të qenë konkret në gjithë këtë, ne e treguam më së miri në bashkëpunim me të gjithë ju. Më të emocionuar padyshim ishin fëmijët të cilët ndoqën me kureshtje dhe vëmendje çdo hap të demonstrimit të efektiveve të zjarfikses.